Sot po mban tash veç në kemi hyrë në gjysmën e ditës së zgjedhjeve nacionale në territorin e Republikës së Kosovës, për herë të parë në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Mbarëvajtja e zgjedhjeve deri më tani ka qenë e mirë, pa ekscese të rënda. Ka pasur aty këtu probleme teknike, si dhe disa vërejtje nga ana jonë për disa incidente më të vogla. Në totalitet deri më tani gjëja po shkon sipas standardeve më të larta demokratike në Republikën e Kosovës. Ftojmë qytetarët e Republikës së Kosovës të dalin masovisht në zgjedhje, të ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike, të votojnë dhe kështu të kontribuojnë drejt për drejt në forcimin e demokracisë dhe shtetësisë të Republikës së Kosovës. Daljen në zgjedhje deri më tani ka qenë e kënaqshme. Është për të vërejtur se këto janë zgjedhjet e para që mbanë një mot shumë të mirë, veror gati, dhe kjo ndoshta ndikon pak në dinamikën e orëve të ndryshme dhe daljes në zgjedhje, po deri më tani mund të themi se është një dalje kënaqshme. Sipas disa nga paraqitjeve nga KQZ-ja që keni parë edhe ju, por edhe nga degët dikun në orën 11 ka qenë rreth 5% në disa prej komunave veriore. Nuk pritet natyrisht e njëjta dalje si në jug, po megjithatë janë për herë të parë që bëhen zgjedhje demokratike në këtë pjesë të Republikës së Kosovës dhe çdo gjë momentalisht po shkon sipas standardeve më të larta. Po këtu ai 40% si gjithmonë duhet pas një fusnotë çështjes së listës zgjedhore që ka edhe diasporën tonë, po ne po presim një dalje të madhe, po ftojmë qytetarët që të ketë sa më shumë pjesëmarrje në zgjedhje dhe me të vërtetë do duhet që çdo kush ta ushtron të drejtën e vet demokratike sot dhe të voton.